ka, pra e cili ka mritur për t'i bashkuar kësaj proteste, në fakt është gjithashtu Zoti Bardhi, Zoti Agron Gjekmarka, i deputetet e tjerë gjithashtu, Zoti Bardhi. Besoj si i bashkohemi deklaratës sekretarit përgjithshëm, vëmendja nuk duhet jetë tek ne, kjo është protest e shoqërisë civile, dhe sigurisht si deputet dhe përfaqësues qytetarëve, përfshirë dhe qytetarëve të Tiranës, e kemi për detyrë të jemi sot në mbështetje të qytetarëve që kanë thirrur të protestë të shoqërisë civile. Atë ju jeni bashkuar një protestë të shoqërisë civile, por për juve, për Partinë Demokratike, pra të rrit themelimit, a nuk bën shkak akuzat që kanë ngritur SPAK ndaj bashkisë, ndaj drejtorëve të bashkisë Tiranës pa, për protestuar? Pas pra do të organizoni ju pas një diskutim që përbën shkak sikundër ajo që ka ndodhur me bashkinë e Tiranës ku 5 zyrtar, njerëzit më të afërt të Rion Veliaj, brenda një periudhe të shkurtër i kanë dhënë vetes, pra kanë guxuar të japin vetes 22 milion euro, është një këmban alarmi se në çfarë drejtëje ka shkuar qeverisja qendrore dhe qeverisja lokale. Rion Veliaj sot nuk do duhet ishte në zyrën e tij të kryetarit të bashkisë, do duhet ishte dhe të shoqëronte 5 vartës të ti, atjen që li ku janë edhe ata. A përbën kjo shkak për protestë kombëtare? Sigurisht që ka shumë arsye për të protestuar, Osman, kjo është një arsye, vjedhjet në qeverisjen se nuk është një rast i shkëputur, ishte njëti rast e njëta skeme përdorur në drejtorin e rrugve dhe ju siguroj që nëse hetoni, kjo është një skeme e shtrirë në çdo bashki të vendit, në çdo institucion qendror. Dhe pa diskutim që opozita, po sot nuk është proteste thirrur nga opozita, opozita do duhet i prit qytetarëve për të bërë të mundur ndryshimin dhe për të larguar nga qeverisja këta që bllaborojnë buxhetin dhe parat e taksave të shqiptarëve. Faleminderit. Ishte edhe Zoti Bardhi në këtë deklarim, deklaratë të tij drejt për drejt, ndërkohë që nga ana tjetër qëndrojnë protestuesit, të cilët pra janë mbledhur ditën e sotme pa shkuar ora 11 dhe në fakt janë 10 qytetarë pra të cilët janë bashkuar kësaj thirrje të protestës. Ndërkohë që nga ana tjetër gjithashtu njoftohemi se në kësaj proteste të thirrur nga Alianca për teatrin është bashkuar dhe vajza e ish-kryeministrit Sali Berisha, zonja Argida Maltezi, e cila pra ndodhet gjithashtu në këtë protest që është thirrur ditën e sot për pra nga Alianca për teatrin. Po, fakt, pra, është zonja Maltezi.